Dera e familjes Vangjeli e mbyllur nga brenda është hapur me forcë pas ditën e sejintes nga shërbimi zjarfikës, që bashkë me djalin e shtëpisë i cili kishte udhëtuar nga Greqia, gjetën të pajeta të moshuarën Eleni Vangjeli dhe vajzën e saj Ornelën. Ato jetonin bashkë ku 75 vjeçaria ishte e paralizuar dhe për të kujdesej vajza 54 vjeçe me profesion mësuese. Fshinja e tyre tregon telefonatën e fundit me Ornelën. Ajo ishte e sëmureja ma dhe kishte probleme me këmbët, nuk ngrieshe. Të shtunë, nga ora 5:30 më base ishte, më merë Ornela e bia në telefon. Edhe më thotë, dorë kështrova, thotë mamin në spital, po tha nuk mbushëshe me frymë dhe kishte rënë oksigjeni. Gjithashtu fqinja tregon momentet e para kur të afërmi filluan të interesoheshin për to, pasi kishin humbur çdo gjurmë. Dje pastaj kishin erdhur shoqet nga puna këtu. Vinja brenda shtëpi, vinja telefonit fiksit, nuk përgjigjeshe njeri. Dritare që në tapur, a thirë Ornela, asë një njeri s'përgjigje. Erdhi ky i plot fuqishëm i lagjes, dhe ai pyetje se që lidhur i biri me këte. Më vonë erdhën prapë ato shoqet nga puna, pyetën, tha shumë moj, po nuk e kemi pa, po s'kam dekur, kam dekur brenda, tha në to. Pas ta i erdhë i biri që nga Greqia, morën zja fiksi, këta policia, apën dere, ynë brenda, kjo është gjendja. Nga burime pran grupit hetimor, dyshojt se vajza mund të ketë ndruar jetë e para, si pasojë një arresti kardiak, e më pas nëna e saj, për shkak se ishte e paralizuar dhe nuk mund të kujdesej për veten.